Lexim nga profecia e Isaisë. Të cilit e vëmre. Kështu foli Zoti, gëzo o shkretëtir që ke etje, gëzo o shkretëtir dhe lullëzosi trëndafil, dhe shkretëtirat e Jordani do të lullëzojnë e do të ngazëllohen me këngë, dhe lavdia e Libanit i është dhënë, dhe çmimi i Karmelit dhe populli im do të shikoj lavdin e Zotit dhe lartësinë e Perëndis. Forcohuni o duar frikacake dhe gjunjit paralizuar, thuajni atyre që u dridhet zemra, keni kuraj dhe mos keni frikë, se ja Perëndia ynë do t'u shpaguaj, ai vetë do të vijë dhe do të shpëtojë. Atëherë do të hapen sytë të verbërve dhe veshët e të shurdhëve do të dëgjojnë. Atëherë do të kërcej çali si dre dhe goja e Mehmeci do të këndoj këngë fitimtare, se ujra do të derdhe në shkretëtir dhe përrenjtë mbi dhe të thatë, dhe do të bëhet dheu i pa ujë moçal dhe shkretëtira burim ujrash. Dhe atje ku ishte folet dragonjsh do të ketë bushje dhe gjethe. Dhe atje do të ketë një udhë të paqme dhe do të quhet udhë e shenjtë. Atje nuk do të shkojnë ndonjë yndyrë dhe të aratisuri do të ecin në të dhe nuk do ta humbasin udhën. Dhe s'do të ketë atje luan dhe shtazë të këqija nuk do të ngjiten, as nuk do të gjenden atje. Atje do të ecin të shpërblyerit dhe të mbledhurit me anën e Zotit, dhe do të kthehen e do të vinë në Sion me gëzim e ngazëllim, dhe dëfrimi i përjetshëm do të jetë mbi kryet e tyre, do të gjejnë gazë e ngazëllim, do të ikë larg dhimbja, hidhërimi dhe pësherëtima. Leximi nga profecia e Isaisë. Urtësile të vëmëre. Kështu foli Zoti, ju që keni etje e jani për ujë, dhe ju që s'keni argjend e jani të blini, të hani dhe të pini pa argjend e pa çmim verë dhe dhjam. Përse shpërdoroni argjendin tuaj për ato gjëra që nuk ushqejnë dhe mundimin tuaj për gjëra që nuk ngopin? Dëgjomeni mua dhe do të hani të mirat, dhe shpirti juaj do të gëzohet me të mira. Vërmani veshin dhe e jani pasudhëve të mia, dëgjomeni dhe shpirti juaj do të rojë me të mira. E do t'ju trajtoj dhjatë të përjetshme, dhurat besnike të Davidit, ja u adhash për dëshmin ndër kombet, udhëheqës dhe komandant të kombeve, ja do të ftosh kombe që nuk do të njohin, dhe popull që nuk të din do të gjejnë në stret e këtij për Zotin Perëndin tënd, dhe të shenjtin Izrael se të lavdërojë. Kërkoni Zotin sa kohë mund të gjendet dhe thirrini sa është pranë. I ligu do t'i lërë udhët e ti dhe njeriu i pa drejt mendimet e ti. Dhe kthehuni te Zoti dhe do t'ju mëshiroj, sa ai fal pa mas. Mendimet e mia nuk janë si mendimet tuaja, as udhët e mia si udhët tuaja, thotë Zoti. Po sa larg është qielli prej dheut, aq larg janë udhët e mia nga udhët tuaja, dhe mendimet e mia nga mendimet tuaja. Se si kundër shiu dhe bora zbresin prej qiellit, dhe nuk kthehen prap para se të dehin dhen për të lindur, për të mbirë dhe për t'i dhënë fara atij që e mbolli, dhe bukë për të ngrënë, ashtu edhe fjala ime që do të dalë prej gojës sime, nuk do të kthehet tek unë zbrazët, derisa të mbarosh sa desha dhe derisa të shtrohen përmbar udhët e mia dhe porositë e mia. Se me ngazëllim do të dilni dhe me gaz do të mësojeni, se malet dhe brigjet do të kërcejnë duke ju pritur me gaz, dhe gjithë lisat e pyllit do të trokasin degët si duar. Dhe në vend të dushkët do të mbiqi Paris, dhe në vend të shkozës mërsinë. Kjo do të bëjë të njohur emrin e Zotit dhe do të jetë të shenjë përjetshme që nuk do ta humbas kurrë. Lexim nga profecia e Isaisë. Urtësile të vëmëre. Kështu foli Zoti, merrni ujë me ngazëllim nga burimet e shpëtimit, dhe do të thuash atë ditë, himnoni Zotin, thirrni emrin e tij, lajmëroni kombeve lavdinë e tij, kujtoni se u lartësua emri i tij. Himnoni emrin e Zotit se beri gjërat e larta, lëçitni kudo mbi dhe të erdhen. Gëzohuni e ngazëllohuni ju që rini në Sion, se u lartësua shenjti i Izraelit në mes të tij. Zoti është ndriçimi im dhe shpëtimtari. Le të vëmëre. Zoti është mbrojtësi e jetësime. Urtësi. Këndimi nga letra e parë e Pavlit drejtuar Korinthianëve. Le të vëmëre. Vëllezër, nuk dua të mos dini që etrit tanë të gjithë ishin në nërenë, edhe të gjithë shkuan përmes detit, dhe të gjithë u pagëzuan në Mojsiun në re e në det, edhe të gjithë po atë ushqim shpirtëror hëngrën, edhe të gjithë po atë pije shpirtëror e pinë, sepse pinin nga shkëmbi shpirtëror që u vinte pas, dhe ky shkëmbi ishte Krishti.
që leçite apostulli. Alleluja, alleluja, alleluja. Urtës si drejt, le të dëgjojmë ungjillin e shenjtë. Paqe mbi ju të gjithë. Këndimi për ungjillit e shenjtë sipas Marku. Le të vëmëre. Në atë kohë erdhi Jesui nga Nazareti nga Galiles, edhe u pagëzua nga Joani në Jordan. Edhe me njerë duke ndalë nga uji, mbajtjej duke u hapur, edhe frymën e shenjtë si pëllum, duke zbritur mbi të. Erdhi një zë nga qiejt, ti e birimi dashur, që të kam Me pace le ti lutemi Zoti. Për paqen që lartësit dhe për shpëtimin e shpirtrave tanë le ti lutemi Zoti. Për paqen e tërë botës, qëndrimin e mirë të kishave të shenjta të Perëndisë dhe për bashkimin e të gjithëve le ti lutemi Zoti. Për këtë shtëpi të shenjtë dhe për ata që në brenda në të me besë shpreshtari dhe frikë Perëndie, le ti lutemi Zoti. Për kryepiskopin ton Joan, të nderuarën presbiteri dhe diakonatë më Krishtin, për tërë klerin dhe popullin, le ti lutemi Zoti. Për Republikën e Shqipërisë, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullin, le ti lutemi Zoti. Për këtë qytet, çdo qytet dhe vend dhe për ata që banojnë ndërto me besë, le ti lutemi Zoti. Për erat të mira begatit të pemëve të dheu dhe për kohë me paqe, le ti lutemi Zoti. Për ata që lundrojnë, që udhëtojnë për të sëmurët, vuajtësit të robërit dhe për shpëtimin e tyre, le ti lutemi Zoti. Që të shëntërohet ky ujë me fuqinë në veprimin dhe me zbritjen e shpirtit të shenjtë, le ti lutemi Zoti. Që të zbresë mbi këtë ujë veprimi pastrues i Trinisë të përmiqënshme, le ti lutemi Zoti. Që të na dhurohet hiri i shpëtimit dhe bekimi i Jordanit, le ti lutemi Zoti. Që të ndriçohemi me ndriçimin e njohjes dhe të shprehstarisë me anën e zbritjes së shpirtit të shenjtë, le ti lutemi Zoti. Që të bëhet ky ujë dhuratë shenjtërimi, falje mëkatesh, përshërim shpirti dhe trupi dhe për çdo përfitim të dobishëm, le ti lutemi Zoti. Që të bëhet ky ujë burim për jetën e amëshuar, le ti lutemi Zoti. Që të bëhet ky ujë dëbues i çdo mendimi të keq, armiqsh të dukshëm dhe të padukshëm, le ti lutemi Zoti. Për ata që marrin nga ky ujë për bekim shtëpish, le ti lutemi Zoti. Që të bëhet ky ujë pastrim shpirtrash dhe trupash për të gjithë ata që e marrin me besim dhe që pjestojnë prej ti, le ti lutemi Zoti. Që të vlerësohemi për të mbushur me shenjtërim nëpërmjet pjesëmarrjes në këto ujëra, me shfaqjen e padukshme të shpirtit të shenjtë, le ti lutemi Zoti. Që Zoti Perëndi të dëgjojë zërin e lutjeve tona të ne mëkatarve dhe të na mëshirojë
le t'i lutemi Zotit. Që të shpëtojmë prej çdo hidhërimi, zemërimi, rreziku dhe nevoje, le t'i lutemi Zotit. Përkrahna, shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin të. Të rëshënjtën, të pacënuarën, të përmbibekuarën, të lavdëruarën zonjën tonë hylindëse dhe gjithmonë Virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjtorët duke kujtuar veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë le t'ja parashtrojmë. I madhi o Zonë dhe të çuditshme janë veprat e tua, dhe asnjë fjalë nuk do të mjaftojë për të imnuar shundit e tua. I madhi o Zotë dhe të çuditshme janë veprat e tua, dhe asnjë fjalë nuk do të mjaftojë për të imnuar çundit e tua. I madhi o Zonë dhe të çuditshme janë veprat e tua, dhe asnjë fjalë nuk do të mjaftojë për të imnuar çundit e tua. Se duke sjellë të gjitha emocionet e qenët, me dëshirën tënde, me pushtetin tënde, me krijesën dhe me kujdesin tënd që veri botën, ti që e bëre krijesën për 4 elementesh, kur urzove rrethin e vitit me 4 stinë, përpara teje dridhen gjithë fuqitë qiellore, ty të imnon dielli, ty të lavdron hëna, ty të rrethojnë nyje, ty të bindet drita, ty të kanë frika vusha, ty të shërbejnë burime, ti e ndeve qiellin por sikur tin, ti e mbështetën tokën mbi ujëran, ti e rrethove detin me rër, ti derdhe hajrin për të marrë frym, ty të shërbejnë fuqitë angjëllore, ty të falin korret e gryhenjve, nga frika levdisatet bafruar, mbulojnë fytyrën qeruvimet me shumë sy dhe serafimet me gjagra, që qëndrojnë dhe fluturojnë përreth e për qark, se ti duke qenë Perëndi pa shkruar, pa fillim dhe pa treguar, erdhe mbi dhe, të pasi more formë shërmendori duke u bërë njeri, se nuk durove o Zot nga zemër dhe mshuria jote, të shohësh njerëzin që të mundohet për ndjallit, por erdhe që të na shpëtosh. Erdhe dhe na shpëtove, po im hirin, leçiti mëshirën, duke fshehur bamirësinë, brezat e njerëzve, na i shlirove me lindjen tënde, shenjtërove midrën vigjërore, të krijesat e mnoj kur u shfaqe, se ti Perëndia ynë u duke mbi dhe u shoqërove me njerëzi, ti dhe ujrat e rrjedhshme të Jordanit i shenjtërove, duke u dërguar prej qiellit shpirtin tënd të shenjtë dhe dërmove krerët e dragojve që kishin folet atje. Ti pra mbret njërin tashë, si këtu dhe tani me zmritjen e shpirtit të shenjtë, dhe shenjtëroje këtë. Ti pra mbret njërin tashë, si këtu dhe tani me zmritjen e shpirtit të shenjtë, dhe shenjtëroje këtë. Ti pra mbret njërin tashë, si këtu dhe tani me zmritjen e shpirtit të shenjtë, dhe shenjtëroje këtë dhe jepi hirin e shpëtimi, bekimin e Jordanit, bëje burim mos prishje, dhurat shëndërimi, zgjidhje mëkatesh, largim sëmundjesh, shkatërim dëmorësh, të bavruar nga fuqitë kundërshtare, të mbushur me fuqitë angjëllore, që të marrin me besim dhe të pjestojnë prej ti, që të kenë paqësim shpirtash dhe trupash, për shërim sëmundjesh, për bekim shpirtash dhe për çdo fitim të dobishëm. Se ti je Perëndia ynë, që për të rritë natyrën tonë të vjetruar për mëkatit, me anë të ujit dhe shpirtit. Ti je Perëndia ynë, që shfuqësove mëkatin me anë e ujit në kohën e Noes. Ti je Perëndia ynë, që shlirove gjindjen ebraike prej robërisë së faraonit në vërtet me anën e Mojsiut. Ti je Perëndia ynë, që çave shkëmbin e shkëtë të tirë, që rodhin ujrat dhe përrenjtet e mbushur dhe nginjën popullin tënd e hetur. Ti je Perëndia ynë, që shpëtove Izraelin nga gënjeshtja e Baalit me ujë dhe me zjarr me anën e Elias. Ti pra o Zot, shenjtëroj dhe tani këtë ujë me shpirtin tënd të shenjtë. Ti pra o Zot, shenjtëroj dhe tani këtë ujë me shpirtin tënd të shenjtë. Ti pra o Zot, shenjtëroje këtë ujë tani me shpirtin tënd të shenjtë. Jepu të gjithve sa e prekin, sa lye dhe psjestojnë, shenjtërim, bekim, paqësim dhe shëndet, dhe shmëndohet Zot shërbëtorët e duhet të mbarët tanë.
Të esh me ndohë Zot që me dorët e tu dhe të mbarët dënë. Të esh me ndohë Zot që me dorët e tu dhe të mbarët dënë. Ruaj në hijen të ndë bepaqe, shto në këmbë të tyre çdo armik dhe kundërshtar, falë të gjithë sa kërkojnë për shpëtim dhe jeta mëshuar. Kujto o Zot, kryepiskopin ton Joanin dhe të gjithë prifërinë dhe diakonatën me Krishtin dhe çdo urdhër prifëtëror e mërgëror dhe popullin që rrin rrotull dhe vëllezërin tanë që nuk ndodhen për shkaqe të arsyeshme dhe mëshiroj ata edhe ne sipas mëshirës sate të madhe. Që me lëmën dhe me anjëj me një rëst të ndukur e të padukur, me landëro e të mbryti të rëshëjnë, me ashkë me atin e me shpirtin e shëjnë, ma një përërë në jetëve. Pa që mbi ju të gjithë, Talet ja ulim Zotit. Ule o Zot veshin tënde dhe gjona, ti që njove të pagëzohesh në Jordan dhe shintrove ura bekona edhe në të gjithë ne, me anë e ulljes së kryeve të anë, të regojmë se jemi shëbëtorët e u dhe bëna dhe dhenjë, të mbushemi me shinterimin të në anë e marjes e sprekatis nga kuj, dhe në bëft o Zot për shëndet shpirti dhe trupi. Se ti është shëntërimi shpirtrave dhe trupave ndanë, dhe ty ta drejtuoj më lavdin, falenderimi dhe adurimin, më atin birit dhe shpirtin, bavin shpirtit dhe shëjn, të miren bërës, da një bërëru e në jetë dhe jetëve. Le të imnojmë o besnikë madhështinë e ekonomisë së Perëndisë për ne, se për shkak të rënie sonë, duke u bërë njeri, pastrohet me pastrimin tonë në Jordan ai, që është i vetmi i pastër, dhe duke më shenjtëruar mua dhe ujërat, dhe duke thyrë mbi ujë kokat e dragojve, le
të marri pra uje me nga zëllim o vëllezër, se atyre që marrin besërisht, u jepet pa dukurisht, hiri shpirtit të shenjtë nga Krishti Perëndi, dhe shpëtimtari i shpirtrave tanë. Leti lutemi Zot. Bekimi dhe mëshira e Zotit të ardhë mbi ju me hirin e ty në orë dhe njëri dashin gjithë një tanim e për erën e jetët të jetëve. Amin. Lavdimë ty, o Krisht Perëndi, shpresa jon, lavdimë ty. Lavdiati të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën jetë. Amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, bekoha të shenjtë. Ai që dënjoi të pakzohet për Joanit në Jordan, Krishti Perëndia ynë i vërtet, me ndërmjetimet e nënës së tij të pacënuar dhe krejt pa përkryer brinjëreshës Mari, në fuqinë e kryqit të çmuar dhe jetë bërës, në mbrojtje të fuqive qellore të çmuara pa trup të nderuar, lavdëruar profetit Baret, pakzohet jam, apostëve të shenjtë të lavdëruar dhe të dëgjuar dhe të darë shënari, brushtatit tonë të shenjtor, shën Vasilit të Madh, kryepiskopit të Qeverisë Kapdokisë, të prindërit të shenjtë të drejtë Joakimit dhe Anës, të dëshmorëve të shenjtë të Opemtit, të Onaj që lusim sot dhe gjithë shenjtorëve të tij, na mëshirov dhe na shpëtov si Perëndi i mirë, mëshirues dhe njeridashës. Me uratat e tërve tanë të shenjtë, o Zoti Jezu Krisht Perëndia ynë, mëshirona dhe shpëtona. Bekimi dhe mëshira e Zotit të ardhë mbi ju të gjithë, gëzuar për shumë vjetë. Aq murat, gëzuar.